Sot në Kosovë mban moti i thjellët, por me diell jo gjithashtu të fortë. Temperaturat minimale rënë deri në 12 shkallë Celsius në Ferizaj, Gjilan, Prishtinë e Mitrovicë, ndërsa maksimale të ngjiten deri në 28 gradë në Prizren e Gjakovë. Mot me më shumë diell se Kosova ka Shqipëria. Korça nuk bëri përjashtim as sot, duke regjistruar minimalen më të ulët, 12 gradë. Maksimalja pritet të hip gjatë ditës deri në 32 shkallë në Elbasan, ndërsa tri qendra tjera të mëdha, Vlora, Shkodra e Tirana, ndalen në 30. Paka shumë i gjashëm është edhe moti në rajon. Plava e shqiptarve në malin e zi e regjistroj minimalen me vetëm 9 gradë. Maksimalja prej 31 shkallë regjistrohet në Budvë dhe Dubrovnik. Në për Evropë ka mot të ndryshueshëm nga i freskti në Skandinavi deri të super inzihti në Pirineje. Stokholmi Suedez regjistroj minimalen më të poshtme prej 11 gradë, ndërsa Sevilla Spaniole maksimalen prej fix 26 shkallë Celsius. Për ditët në vijim, pas të premtës, temperaturat nuk zbrezin në 13 gradë që do të ndodhë të shtunën e as nuk hipin mbi 31 që regjistrohen të hënën.